Mendoj se Ismail Kadarej është përfaqësuesi një modeli kulturor, ideologjik letrar, ideologjik kulturor. Ideologjik kulturor, pra po theksoj në rast por ideologjik, që i ka kaluar koha që duhet të i kaluat. Absolutisht duhet të i kaluat. Ismail Kadarej ishte ideolog në kohën e komunizmit. Po ideolog i ideologjisë komuniste në krimtari, realizmit socialist, ma dje, i një forme ma rigoroze, ma dogmatike të realizmit socialist, i ideologjisë staliniste. Ky njeri që ishte ideolog atëherë, do në tjetë tani ideolog, prap del me flamurin e ideologjisë, qoftë edhe në krimtari, cila është tani kjo ideologji? Tani ideologjia tjere, atëherë rentabile ideologjia staliniste, tani është ideologjia fetare. Prap a i del me një flamur ideologjik rentabil, konjunktural për te. Dhe kjo e bën modelin e ti ideologjik kulturor të i kaluar, të vjetruar. Jo të dobishëm, pile mund të thesh, thosha, të dëmshëm për kulturën shqiptare. Doni t'ju të regoj pse të dëmshëm? Të gjitha fetë ka një zëtë. Dhe taj ati zoti ushtrohen rituale që me pako me shumë ndryshojnë, por adhurojnë zotin dhe predikojnë njerëzve një formim moral, një paracitje morale, një po të kuptim moral, një sildje morale. Qofës në është kështu? E kështu është do, këtë fetë janë të barabartë, asë ka fetë në të mirë dhe në të keqe. A tërpëset predikojnë një fetë jetër, pëset favorizojnë një fetë jetër? Dhe Ismail Kadarej edhe në shkrimi, nga një vetorën tjetër, po edhe në shumë deklarata me avon, ma dje edhe në shkrimi, iftan shqiptarë të ndrojnë fejnë, të kalojnë një fejë tjetër. Mos do të thotë kjo se feja, të cilin e ka një përqindje madhe, shqiptare nuk është e mirë sa tjetra. Mos do të thotë se një fejë nuk është e barabartë, s'ka dignitet barabartë me një tjetër. Dhe shtërën pyetje, pse bënë këta Ismail Kadarej? Pse shkru një liber me këtë tesë? Se njëra fejës vlenë e tjetër është me dignitetshme dhe me mirë. Pse e bënë këte Ismail Kadarej? Po përsëris. Për hesap, për liberti, për konjunkturë. Ska në arsye tjetër. Nuk besoj ai që tjetë besimtar që një nevojt të iftoj bashkëkomësit e vetë kalojnë në fejë tjetër. Po e bënë për një konjunkturë në botën bashkohore. Kjo nuk arsvetohet, kjo është e pamoral.